إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل فلندرم prej ti i falja dhe ndihmë kërkojmë. Salavat dhe selamat i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun azza wa jall për mirësitë dhe begatitë e mëdha, në veçantë për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që bëjnë dobi në çdo stin dhe momentin ku s'ka dobi nga malli as nga evladi. Të nderuar pranëshëm, kjo është feja jonë me cilën fejna krenohemi, dini jonë i cilë din dhe feja e pakun gjdo kujta ashtu si që meriton, dhe fej dhe din i shpallon bishtat ka qej, i vetmi pranon të ka Allahu Azze ve Gjell, jep këshila dhe ullzime për besimtarin, se si ta fiton biletën për gjennet. Një bilet shumë e shtrengt, shumë e qmushme, shumë e vlefshme, që shumë prej nesh, apo gjithë prej nesh që e kemi fitu pa djerës dhe mund, e jo në mbetet vetëm që të arrujmë atë, vetëm që të përkujdesimi për te. Ajo bilet e ka emrin vajz, ajo bilet e ka emrin femër, ajo bilet e ka emrin gjinia femërore në përgjësi, që Allahu Azza wa Jall këtë gjini e ka beku, dhe ka obligu robin besimtarin, dhe gjithë besimtar, gjithë muslimant, i ka obligu që të kenë kujdes në raport të sjedhjes së tyre me këtë qenje dhe me këtë krijesë e veçantë, specifike, estetike, e bukur dhe e rëndësishme dhe me rol të madh në shoqërinë e njerëzimit. Në shoqërinë e gjithë njerëzimit, nuk thamë në shoqërinë islame, tek gjithë njerëzimi kjo gjini, kjo femër është rëndësishme me rol të veçantë që ta bën me dije se Allahu Azza wa Jall i ka përshkruar robëve të vet edhe obligime të veçanta dhe specifike në raport me këtë krijesë që ka emrin femër dhe gru. Keni lexuar gjithë historinë se muslimani i parë jo rastisht është femër, Hatija radhiyallahu anha. Njeri i parë që ka pranuar Islamin është Hatija radhiyallahu anha, që tregon rolin e rëndësishëm dhe kyç të femrës në shoqërinë e Islamit dhe në përgjithësi tek njerëzimi. Ta bën me dije një send se gruaja është ajo e cila, apo femra është ajo e cila forcoi kombët e burrit më të madh në historinë e njerëzimit. Kombët e Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem kur ai dridheshte dhe ishte mbuluar me batanie nga ftohti i madh dhe nga ethet e mëdha që e kaplun nga frika prej shpalljes. Kjo ishte femra Hatijja që i tha, që u tha se ti Allah kur s'ka me t'hup, se ti e kështu. E këshiloj dhe me ato këshila, ju forcun kom të Muhammedit s.a.s. dhe vazhdoj rrugën e davetit. Të ndëruar gjëmatli, jo rastisht tash, bileta për në gjennet. O të ndërum, që ta keni parasysh se kjo bileto shumë e shtrejnët, shumë e qmushme, ma e shtrejnët se mali jatë, ma e shtrinë se pasuria jote, ma e shtrinë sa çdo send që ke nën pronën tënde. Po Zotin, a ka dikush ndo një njeri që dyrë të bankës i lënë të qelta dhe këti thot kujtë qka dole të bënë aty? A ka dikush prej nesh që gjithë du njohë se lënë dyrë të shpijës se vetë të hapona dhe ju thot aty e ka malë dhe pasurin qka dole bëni? As kush se bënë këtë? Bile, sigurimet më të sofistikume dhe më bashkohore janë në për bankat ku gjindet dinare dhe dirhem fundit, apo vendet më të fshirë dhe më sekrete janë vendet ku i fshihin parët e tona. Mirë e biletën për gjennet, e vajzën bijën tënde, apo ki ko me këshirë, kjo biletë për gjennet të ndëruar gjëmatri. Nëse Allah ta ka dhonë një vajzë, ti ka dhonë dy vajza, ti ka dhonë tre vajza, thotë Muhamedi s.a.s. kush i ka tre vajza, për kujdeset për ata, e ka fitu gjenetin. Sa njëna pregjurave, ja Rasulullah, unë e tha dy i kam.
Tha edhe ato që i kanë dy e përkujdesen për ato edhe ato i kanë fitu xhenetin. Tha e treta, ja Rasulullah, tha unë veç një e kam. Si kam mas dy, as tre, si kam, një ma ka dhonë Zoti. Tha edhe ajo që i kanë një dhe përkujdeset për te me edukimin e saj, edhe ajo e ka fitu xhenetin. Të ndëruar xhamatli, jemi me një kohë dhe me një zaman që femrës mundohen qarqe të ndryshme ja me jahun brolin e saj, me shëndru prej një bilete për xhennet, prej një mbretneshe të shoqërisë tonë, një femër e cila miret me gjëra të kota, prej një krijese e cila ka nevoja të veçanta, është estetike dhe e bukur, mundohet me bo barabart të barabart me meshkujt. Me meshkujt, themi kjo nuk është e barabart me meshkujt, kjo është nona e meshkujve. Kjo është mbretnesha e shtëpisë. Kjo është edukatori e shoqërisë tonë. Kjo nuk është e barabart me meshkujt. Meshkujt i kanë punë të veta. Këtë nëse e bandë barabart me meshkujt, e ke nënçmu dhe ke bo padreci. Se kjo është bileta për xhennet, shumë e çmushme dhe e shtrenjtë, që nuk lihet ashtu në rrugë ku të mrish dhe si të mrish. Kjo është bileta më e shtrenjtë, që ta garanton xhenetin, që nuk ja lejon ti çdo kujt të sillet me te siç don ai. Kjo është bileta jote e ytja për xhenet, që mundosh me rujt, me pastru dhe regullu dhe siguru në vendin më të sigurt në shtëpinë tënde. E jo me lon ashtu, pa ja thon asnjëherë një fjalë të mirë, e pa i lëvdu asnjëherë me një lavdat të mirë. A e dini që farë thotë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, lejse ahadun min ummeti, ja ulu thelathe banat, au thelathe e khawat, juhsinu i lejhinne, illa kunne lehunne, lehu sitrem minen na. Thotë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, si cëdhin nga ummeti jem, që i ka tre bia, apo tre motra, dhe silët me te, me bëmirësi. Thotë, këto tre motra dhe tre bia, borën shkak, që këtë person Allahu ta mbron nga zjarmi i xhenemit. Dhe ti sigurohet dhe të garantohet xheneti. I ke tre bija tuja, tre vajza, dije se janë tre bileta tuat për xhenet, që Allahu të ka gradu me ata, pa mund. E ju të çfarë mbetet i nderum, me kuptu rolin e kësaj vajze, e kësaj bije të bukur, zemërbut, e të sinqert, e të ambël, që të aharon çdo vështirësi dhe siklet që e ki gjatë ditës tonde, kur kthehesh në shtëpinë tonde, t'ia dish vlerën kësaj bileti dhe t'i thush, oj bija ime Zotit bekoft, sa të bukur që t'kam, e Allahu të bëft të bukur në dunjë dhe në ahiret, e Allahu ta mundsof ta rrish nderin tënd, e të bësh bebza e syrit tim, knatësia e shpirtit tim. Ku i kemi këto fjalë, o të nderuam, me bijat e tona? A mendoni se femra bia është vetëm një argate, vetëm një burgosur në brenda katër mureve të shtëpis, është një qenje e veçantë, biletë xhenetit, o xhamat, që Allah të garanton ty, se nëse ti përkujdesesh për këtë, Allahu ty ta ka bo haram xhenemin dhe ta ka obligu xhenetin. Derisa na shumë herë përmendme hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se ai i cili përkujdeset për jetimin është kështu me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, apo hadithën e wakafilul yatim, yatimi ka hatin, që ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, un edhe ai i cili përkujdeset për jetimin jam me kështu bashkë në xhenet. A e keni ndëgjuar hadithin sa joni ma muslimit, ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, un dhe kujdestari ndaj femrave jemi kështu në xhenet? Wallahi më ka fascinu ki hadith. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, un dhe ai që përkujdeset për femrën, për bijen e vetë, për motrën e vetë, kështu do t'jemi në gjenet. Bashk, afër Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem, qëfar punë duhesh ka me bo? Me këshirë dhe mu përkujdes për bijen tënde, mu përkujdes për motrën tënde. Pse të nderum? Sepse një femër e edukume, e arsimume, e civilizume, e ngritun, e edukume në frymën islame, do të thotë një ardhmëri më i mirë dhe më i sigurt për gjitha gjeneratat tona. Kur na vlerën e femrës e kemi devalvu dhe jemi mundu me barazu me meshkujt, kemi nxjerr atë nga natyra e saj dhe kemi ngarku me detyra që asaj nuk i përkasin, dhe kemi ngarku me ngarkesa që nuk mundet mi bajt. Ajo është një qenje, një krijesë e veçantë me nevojat veçanta dhe obligime
i gjithë njerëzimit është që në formë të veçantë të ketë sjellje të veçantë ndaj kësaj çënje, ndaj kësaj femre. A dini çka thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam? Men ubtilia bi shay'in min al-banati fa sabara alayhin kunna lahu hijaban min an-nar. Thot kënd Allahu e ka gradu dhe i ka dërgu dhe i ka dhon bija, femra, vajza, fa sabara alayhin, edhe ban sabër në edukimin e tyre. Dhe bën sabër në edukimin e tyre. Thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, këto femra janë sebeb që ai të mbrohet nga zjarmi i xhenemit. A ki mbrojt i bijën tonë nga zjarmi i xhenemit, që e ty me të mbrojt nga zjarmi i xhenemit. Kur i ki thonë, oj bija jeme, bëje ketë se kjo punë është e mirë, oj bija jeme, mos e bën ketë se kjo punë është e keqe. Si ko mundësi biletën e xhenetit me lonë të del kohë pa kohë prej shpije? Si ke mundësi me leju? Si a lejon vetës që bileta jute e xhenetit, bileta jute e xhenetit të gjindet në vendet e vlefshme, të pavlefshme, të mira e të këqia? Ajo bileta e xhenetit është kur ta shofsh një binë shtëpinë tënde, një vajzë që e ke, këshire shikoje atë sikur me qenë një biletë për xhenet, jo vetëm si një numër i evlatëve që gjindet shtëpinë tënde. Ajo është më e veçantë se djali. Fatkeqësisht që na shqiptarët e vlerësojmë djalin dhe nuk vlerësojmë femrën dhe bijën tonë, por se bileta për xhenet është bija, jo djali. Mos harroni këtë realitet dhe keni frikën e Zotit dhe mironi me edukimin, arsimimin e bijave tona, e motrave tona, dhe t'i shifni ata si një biletë për xhenet, jo vetëm si një numër statistikor, jo vallahi, dhe t'keni kujdes që çdo angazhim i saj të jetë konform natyrës së saj, konform mundësive të saja, që të mos e ngarkojmë, që të mos i bëjmë padrejtësi, por se ajo me dinjitet, respekt dhe nder të qëndron në vendin e saj, asnjëherë pa e devalvu rolin e saj. Në momentin që na devalvojmë rolin e femrës, e bijës, e nonës, kjo femrë që qëni është nonë, bi, edukatore, pushtet mbajtëse, çdo sent është. Pas çdo pushtet mbajtësi të madh, qëndron një nonë, një femrë më e madhe se ai. Këtë mos e harroni. Sado që një mbret është i madh, mas ati qëndron një nonë më e madhe se ai, apo mas ati qëndron një grua, një bashorte më e madhe se ai. Këtë asnjëherë mos e harroni. Që me pas parasysh vlerën e kësaj bilete për xhenet. E që na të kemi kujdes si sillemi me të dhe obligimet që kemi ndaj kësaj femre, ndaj kësaj çënje, ta edukojmë. Nëse na ja humbim rolin femrës, ta dini se do të kemi një gjeneratë në të ardhmen të pa edukume, të pa civilizume, që na shpesh ankohemi. Këto tricë po ngojnë, s'po kanë edep, s'po kanë tërbije, a dini ku është problemi? Biletën e xhenetit e kemi qitë në rrugë, kemi gjujtë çështo. Allahun në lusë që të na banë më larkë pamës, që të na banë më të ndërgjeshëm, që të na banë më të sjellshëm, dhe që të na banë nasip që t'ja japim hakun e mirësjellës kësaj bilete për xhenet, dhe lusim Allahun që bijat e tona të jenë sebeb dhe shkak për hyrjen tonë xhenet e jo për hyrjen tonë në xhehenem. Walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة